Skandal, shfrytëzonte të miturën për prostitucion, pasi e kamuflonte si gruan e katërt, arrestohet kirurgu besimtar në Tiranë. Zbulojnë detajet të reja në lidhje me arrestimin e dervish Asit i cili është arrestuar sot pasi shfrytëzonte për prostitucion një 16 vjeçare për një periudhë 2 vjeçare. Mësohet se dervish Asi me profesion mjek kirurg kishte përdorur si bashkëshorten e tij të katërt vajzën 16 vjeçare. Asi njihet si besimtar musliman dhe kishte edhe tre gra të tjera në shtëpi. Emitura shkonte në shtëpinë e Asit në intervale të shkurtra kohore 3 deri në 4 ditë, ndërsa dyshohet se Asi ka kryer marrëdhënie seksuale me të e cila do të konfirmohet përmes akt ekspertizës me vajzën, ai është njohur kur ajo ishte 14 vjeç. Asi është një person i njohur për policinë pasi ka qenë edhe i hetuar nga SPAK. Prokuroria e posaçme kishte dyshime se mjeku ishte i përfshirë në grupin që furnizonte me tritol dhe armë sniper kriminal brenda dhe jashtë vendit.